Arkimi i lart, Olivier me kokë, por vetëm deri te Korenica goditja. Fluturon agron golaj. Rasti më i mirë për Ballkanin. Minuta 36. Edhe një herë tjetër i vetëm aty në opozit ballore meriton Korenica. Kjo është goditja dhe pritja. E golaj, rasti më i mirë për Ballkanin. Goditja Flami perfekt aty, fenomenal. Jam on goditjen Gripshit. Lua mund të vjoj Delova nga distanca. Kolaj. E devion topi në corner. Rasti dytë brenda një minuti për Ballkanin provon. Ja distanca Delova këtu. Kjo është pritja. Pa kjo është momenti kur Islami e rëmbeu topin ndaj Gripshit. Nuk pati më pas ndërhyrje, pali vesh sipas ustarit dhe Delova nga distanca e madhe provoi. Islami është një nga futbolistët